Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, mirë se vini në Ditarin e orës 9 këtu në ekranin e A2 CNN. Pas pak do keni mundësi të merrni informacione që vinë nga zhvillimet e minutave dhe orëve të fundit si këto. Mbi 2000 godina u konstatuan të dëmtuara nga tërmeti i forti 21 shtatorit në Durrës. Mbi 740 milion lek u kërkuan për riparimin e dëmeve, por banorët tregojnë për A2 CNN se braktisën vetë banesat pasi askush nuk u kujtua për ta, që nga 21 shtatori deri tani, kur u shënua tërmeti 26 nëntorit që mori 51 jetë njerëzish. Forcat gjenjere shembin 2 pallate, 3 dhe 5 katëshe në zonën e Shkozetit. Objektet u dëmtuan nga tërmeti 26 nëntorit dhe shembja e tyre u bë në mënyrë të kontrolluar përmes lëndës plase. Komisioni Evropian ndihmon Shqipërinë me 15 milion euro që do të shërbejnë për rindërtimin e zonave të shkatruara nga tërmeti. Presidentja von der Leyen dërgoi në terren për inspektim dhe komisionerin për menaxhimin e krizave. Samiti i NATO-s në Londër mbylli punimet ndërsa përçarjet vijojnë ende. Presidenti amerikan Donald Trump mbajti një darkë pune vetëm me shtetet që përmbushin detyrimet financiare, duke përjashtuar disa shtete përfshirë edhe Shqipërinë. Kryeministri Rama u rikthye në mbledhjet e jashtëzakonshme të qeverisë duke bërë një bilans të momentit. Ndërsa pritet miratimi në parim i projekt buxhetit të shtetit, kryeministri tha se parashikimet e deritanishme nuk do të preken as pas tragjedisë që ndodhi. Ne do të bëjmë rindërtimin, por do vazhdojmë të bëjmë dhe punët e tjera. Nuk do të prekim palcën e shtyllës kurrizore të gjithë skeletit të buxhetit. Siç mund të na jetë sugjeruar si zgjidhje magjike, ne do të realizojmë një fond, një kapacitet investues më të madh se sa i planifikuar, nga ata që na thonë merrni këtu, merrni aty dhe bëni këtë, tha kryeministri. Mëteja i bëri me dije se 12.366 persona janë të strehuar në çadra e hotele. Vetëm në Durrës në 4.151 objekte të inspektuara, 1.725 janë të pabanueshme. Kryeministri bëri thirrje që të mos kishte vonesë në prishjen e objekteve të dëmtuara, ndërsa policia dhe prokuroria po hetojnë në lidhje me dokumentimin dhe vënien para përgjegjësisë të atyre që qëndrojnë pas godinave të shembura. Kryeministri bëri thirrje për durim. Nxjerrja e përgjegjësive dhe vënia para përgjegjësisë e autorëve nuk është diçka që mund të bëhet thave mbyll syt, sepse kërkon dokumentim, sepse do shkojnë në gjykatë. Edhe KÇK-ja është aty e gatshme që të shfrytëzojë këtë situatë për të qenë në lartësinë e motos vetë, kapçat kapësh. Kështu ne nuk duam dhe nuk do t'i japim KÇK-s mundësi që të shqyej në një copë tjetër nga gjithë sistemi të drejtës dhe nga e drejta në tërësi, por do të bëjmë çmos që të gjitha referimet të jenë të kopësitura ligjërisht nga pikpamja e dokumentacion. Kështu kjo kërkon pak kohë, kështu ju lutem pak durim edhe juve që doni gjak dhe me drejtë. S'keni faj, por pak kohë, pak durim. Sot në orën 10 një seanca plenare në Kuvend ku pritet miratimi në parim i buxhetit për vitin 2020 dhe paketa fiskale, si dhe disa akte normative sipas qeverisë në përgjigje të situatës së momentit. Majoranca ka futur sot në Kuvend edhe zgjedhjen e prokurorit të ri të përgjithshëm, ndërkohë që Komisioni i Ligjeve nuk i ka thirrur kandidatët në seancë dëgjimore. Në listën e dërguar në Kuvend nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, i pari renditet Olsian Çela, pasuar nga Arta Marku dhe Fatjona Memçaj. Ndërkohë rikthehen edhe mbledhjet e Komisionit të Reformës Zgjedhore në seancë dëgjimore sot me shoqërinë civile dhe përfaqësues
të partive politike për të diskutuar mbi draftin e dytë të ekspertëve. Partia Demokratike ka punuar paralelisht me ekspertët e saj për reformën zgjedhore. Projekti i paralajmëruar për të bërë publik gjatë këtij muaji synon miratimin sa më të shpejtë të saj nga Parlamenti. Ndërkohë, zoti Afrim Krasniqi, kreu i Institutit të Studimeve Politike dhe analisti Ady CNN është bashkuar mëngjesin e sotëm me ne në studio. Mirë se vini. Mëngjes. Zoti Krasniqi, po ritakohemi pas katastrofës dhe këtyre orëve të vështira për vendin. Unë besoj se edhe ju keni një këndvështrim tuajin për reagimin që ne kishim si shtet në këto momente të vështira dhe pas asaj tragjedie që la pas 51 viktima, por shumë pasoja nga pas, ndërtesat shkatruara dhe pasoja në jetë njerëzore dhe rikthimin e normalitetit. Si ishim ne, si u gjendëm? Mendoj që kjo është një nga ato ngjarje të cilat do ketë vërtet pasoja shumë afatgjata dhe shumë më tepër se ato çfarë ne kemi parë këto ditë. Për shkak se ndodhin shumë rrallë dhe kapacitetet e Shqipërisë, si shoqëri dhe si shtet për të përballur me të janë minimale. Ne pam që ditën që Shqipëria pati nevojë, qytetarët patën nevojë për shtetin e tyre, shteti ishte shumë i dobët. Dhe ra dukshëm besimi tek shteti. Dhe rënja e besimit tek shteti është një pasojë afatgjatë në memorien kolektive qytetarëve. Nga ana tjetër, reagimi shoqëror, reagimi solidar dhe reagimi i medias ishte në nivelet më të mira të mundshme, por nuk e zëvendësojnë dot nevojën e madhe që kanë qytetarët për garanci, nevojën e madhe që kanë për kontroll të strukturës me cilën ne jetojmë dhe nevojën e madhe për të pasur instrumente të cilat minimalisht ne mos na parandalojnë din të përballojmë me dinitet situata të tilla. A ka mundësi shteti të rikuperojë veten në situata si kjo? Ndoshta jo në atë masë sa të përballojë të gjitha, por një sër masash mund të ishin marrë paraprakisht. Le të marrim situatën e emergjencës, në çdo vend ku ndodh emergjencë ka një strukturë emergjence, e cila vepron. Ajo nuk veproi në rastet konkret. Dhe shteti shqiptar ju dëshën më shumë se 6 orë për shkuar të qytetarët të cilët praktikisht ose ishin pranë vdekjes ose ishin bllokuar. Ndërkohë që nëse unë bëj një krahasim, ushtria e Kosovës, e shtetit Kosovës hyri në orën 10 në territorin shqiptar. Në orën 10 asnjë nga strukturat e shtetit në Tiranë nuk ishte vendosur ende në punë, për të treguar diferencën e madhe midis një vendi që ka një përvojë shumë më të vogël shtetërore, por ka strukturë më të organizuar, dhe ne që kemi një strukturë shumë burokratike, e cila është piramidale dhe post lëvizi para piramidës nuk lëviz asgjë. Çfarë përqendrimin e palëve politike është mazhoranca e cila edhe në këto kushte fton opozitën jashtëparlamentare të ndihmojë, të kontribuojë, të ulen në tryeza edhe të ndërtojnë bashkë çatin, thot kryeministri. A është arsyeshme që të shohim bashkë në unison pas këtij momenti të vështirë për vendit në shërbim për shqiptarët, siç thotë dhe zoti Rama? E para, të gjithë qytetarët e prekur kanë nevojë për bashkim, kuptimin e simbolikës bashkimit. Do thotë të gjithë kemi një fatkeqësi dhe duhet përballemi me fatkeqësinë. E dyta, kur ka raste të tilla, nuk kanë punë partitë politike, dhe është habitshme se si ne pam parti që vepronin në territor dhe shkonin takonin. Partitë janë për jetë politike dhe për jetë institucionale. Në momente të tilla veprojnë vetëm institucionet, dhe institucionet paguajnë me taksa shqiptare për këtë ditë, dhe janë mandatuara për këtë ditë. Kështu që edhe përpjekja e mazhorancës për ta përdorur për politikë, për të thënë hajde opozita, çfarë do zgjedhte për qytetarin pas 30 që qytetarin në Rënëve nëse takohesh Rama me Bashën? Asgjë, ishte një teatër grotesk dhe madje fys për situatën politike. Kështu që palët më shumë kalkuluan dhe e thënë në mënyrën më të tërëndshme. Ai çfarë po ne po shohim ditë të fundit është që duket sikur ka politikanë në Shqipëri që po përfitojnë nga situata dhe gati janë gëzuar me situatën. Për arsye se përfitojnë kredenciale të cilat nuk do i fitonin në rast të një normaliteti politik. Dhe kjo është shumë më rënd dhe është më pafalshme për klasën politike. Do të ishte e trisht, por a ja jep këto pikë popullit shqiptar, i cili pavarësisht tragjedisë duket i vëmendshëm për veprimet? Ja jep, por shikoni edhe bisedimet midis kryeministrit dhe zyrtarëve të qeverisë me qytetarët e prekur, duket sikur këta të parët janë zoti, kanë shkuar aty dhe ata falenderojnë Zotin që ka shkuar për të takuar. Dhe nuk shohin një shërbëtor të qytetarëve që shko për dhënë llogari dhe për treguar pse nuk ka vepruar deri sot dhe çfarë do bëj konkretisht për vepruar. Edhe këtu kthehemi tek mendësia e elektoratit. Është një shoqëri aq e traumatizuar sa gjithmonë ka qenë viktime liderëve politikë dhe në këtë rast po tregonte gjë. Ajo çfarë duhet të bëjmë në raste të tilla, duhet të kthehemi normalitetit në kuptimin shtetëror dhe duhet të reflektojmë thellë për gabimet dhe të nxjerrim mësime nga kjo situatë minimalisht për të parandaluar riskun e të ardhmes. Dhe për shembull, kthimin e jetës parlamentare në shoh pozitive, me aspektin që duhet që jeta të vazhdojë, duhet që fëmijët tanë të dalin nga shtëpia, qytetarët e traumatizuar dalin nga shtëpia dhe të kuptojnë që jeta vazhdon me dhimbje, por duhet përballur me këtë këndvështrimi. Nga ana tjetër, duhet që gjithë agjenda politike të ndryshojë. Un kam parë sot për shembull agjendën që ka parlamenti, janë nisë akte që janë emergjence dhe që janë normale për kushtet e aktuale, sepse edhe ligji i emergjencës i mbrojtjes civile ka një klauzulë në fund për cilën media nuk është treguar shumë e vëmendshme, ku thuhet të gjitha efektet financiare nisin me 1 janar 2020. Kështu që praktikisht nisin muajin e ardhshëm.
Kështu që qeveria duhet veprojë nëse do të vërtet kompensojë dhe të ndihmojë qytetarët, duhet veprojë me akte emergjence, siç janë edhe një sër akte që të dalin sot. Problemi është që kërkohen garanci më shumë se akte, kërkohen hapa konkret më shumë se akte. Dhe në aspektin politik do duhej që mazhoranca sot të propozonte një lloj platforme kombëtare ndryshimi për situatën dhe për shkuar ndoshta deri një formatimi tërësor edhe të përfaqësimit politik në Shqipëri. Nuk mund vazhdohet me këtë lloj situate, nuk mund vazhdosh të përdorosh fatkeqësinë e tjerëve për të zgjatur ca ditë pushtet ose për t'u afruar pushtetit. Ju më thoni se dhe agenda politike do duhet kishte ndryshuar dhe ndoshta të ishte përmbysur, megjithatë sot do duhet të zgjidhet kryeprokurori. Është edhe kjo një nga pikat e rikthimit në normalitet që të cilën me sa duket e ka sugjeruar vetë politika për sot. Po në fakt nëse ju shikoni gjithë deklarimet e ditëve të fundit, deklarimi më i munguar ka qenë i prokurorisë. Kështu që është edhe një lloj alarmi për të kuptuar që na duhet prokuroria, na duhet për të parë kush janë individët zyrtarët, personat që kanë përgjegjësi për këtë dramë që ndodhi duke hequr pjesën e fatkeqësisë natyrore. Dhe prokuroria do të ishte në këmbë që në momentin e parë që ndodhi situata, u deshte ditë që prokuroria të bëjë një deklaratë fillestare. Nga ana tjetër, e gjithë procesi i selektimit kandidatura për prokuror përgjithshëm ndoshta ka qenë gjëja më e mirë që ka bërë reforma drejtësisë deri sot. Ka qenë ndoshta procesi më transparent i bërë dhe për këtë ka merit edhe individët të cilët hyn garë, të cilët ishin shumë më dinjitos se sa kandidatët në nivelet e tjera, dhe e dyta ka merit edhe KPK-ja, Këshilli i Lartë i Prokurorisë, i cili arriti të krijojë një strukturë dhe një seancë të tillë që i dha transparencë, i dha besim publik. Pra po flasim për filtrimin e 3 kandidaturave që i kemi sot në garë. Mendoj që seanca atyre dëgjimore dhe ajo çfarë u bë publike ka qenë një nga gjërat më cilësore që ne kemi parë gjatë 6 muajve të fundit në reformën drejtësi. Pra në këndvështrimin tuaj nuk është një akt i nxituar që po bëhet në këto kohë krize dhe orë emergjente, por është një tjetër alarm që vjen në funksion situatës. Ajo mendoj që është e nevojshme, ne duhet kemi prokuror përgjithshëm të detyrë, duhet kemi prokuror të votuar, duhet kemi prokuror me kuptimin e mandatit plot dhe njëri i cili merr përsipër një situatë tillë, merr përsipër të drejtojë Shqipërinë në një moment kur të gjithë syri dhe gishti i qytetarëve është drejtuar tek fajtorët, të cilët nuk i kemi përballë. Janë fajtorë të padukshëm, të cilët mund të jenë njerëz biznesi, mund të jenë njerëz politikë, mund të jenë zyrtar, kryetar bashkie, ish kryetar bashkie, ministra, ish ministra, dhe çdo individ i cili për një interes elektoral, për një interes korruptiv, ka dhënë leje, ka meratuar struktura dhe ka marrë vendime të cilat sot na morën një qytetarësh. Megjithatë, është mangur seanca dëgjimore në Komisionin e Ligjeve ashtu siç rregulloria e kërkon. Ka pasur një rivalitet fshehur praktikisht në Komisionin e Ligjeve në Parlament midis drejtuesve aktual dhe drejtuesve të vjetër për 2 kandidaturat për prokuror përgjithshëm. Drejtuesit aktual kanë qenë favor kandidaturës për prokuror përgjithshëm, kurse drejtuesit e vjetër kanë bërë shumë lobik për kandidatë të tjerë. Por këtë në çështje normale të një partie e cila pretendon të ndikojë në një proces. Problemi është që ajo çfarë ne kemi pritur, për shembull kandidatura e cila doli me votuar në strukturën e KPK, ajo zoti Dolsi Angelaj, po, mendoj që bëri publikun për vete jo për shkak të ndonjë fushate që bëri individi, po 2 deklaratave që tha. Deklaratat që tha që ne jemi në borxh shoqërisë për shkak se kemi dërguar qytetarë gati të pafajshëm në burg dhe ndërkohë kemi lënë ata që quhen individet përgjegjës, dhe e dyta nevoja e reformës e frymëve të prokurori. Kaq duan shqiptarët. Pra duket sikur betejë u fitua moralisht me këto 2 deklarata. Absolutisht po. Nuk është problemi që aty pati nevojë për të parë sa studime kanë bërë, sa gjutuja dinë, edhe sa cilësi kanë etj. Këto janë gjëra luksi për Shqipërinë aktuale. Aty u krijua kushte minimale dhe çfarë ne presim nga prokurori i përgjithshëm është thjesht i njëri që ta marrë detyrën seriozisht, që t'i dalë për zot vendit kur ka nevojë pendi për të dhe të koordinojë punën, sepse funksioni i tij me strukturën e re kushtetuese në sistemin e drejtësisë është gati më shumë ceremonial se sa funksional. Po ajo që të bën përshtypje krahasuar dhe në raport me strukturat e reja të drejtësisë të ngritura dhe ato të cilët pretendohet i kemi është se ju thoni se kemi një garë cilësore. Është ndoshta, ju thash një nga garat më të mira dhe uroj ta kemi edhe për nivele të tjera, sepse nuk e kemi pasur nivele të tjera. Edhe nëse mëni procesin e zgjedhjes për shkak kandidaturave jurist për postet e tjera që janë për gjykatën e lartë apo nivele të tjera kanë qenë shumë më dobta. Niveli i kandidaturave dhe i procesit për zgjedhjes në këtë ka qenë si nata me ditën, me këtë një nga proceset më të mbyllura dhe më transparente. Kjo ishte gjithçka transparente dhe kjo i dha besim. Njerëzit kanë nevojë të shohin shenja ndryshimi, shenja pozitive ndryshimi. Dhe është një nga rastet e pakta ku askush nuk e ka kontestuar procesin. Kur them askush do thotë asnjë nga aktorët politik ose shoqërisë civile ose individë të cilët ose institucionet të cilat i monitorojnë, dhe ky është një shenjë pozitive. Dhe na mbetet shohim për finalizimin e kësaj gare. Megjithatë, agenda politike e ditës dhe rikthimi i rutinës së normalitetit nuk përfundon këtu, ka edhe një komision posaçëm të reformës zgjedhore që sot do të dëgjojë shoqërinë civile. Po, jam edhe unë i ftuar në këtë tryezë, është një tryezë e cila u shtyp për shkak situatës.
U bë disa kohë që parlamenti mbledh autoriza të tjera dhe kjo është pozitive, por përshtypja e shumicës së shoqërisë civile dhe individëve që merren me këtë proces është që janë më shumë konsultime formale sa konsultime thelbësore. Do të thotë ne mblidhemi vazhdimisht, japim propozime, na thuhet që mban shënim, asnjëherë nuk marrim reagim dhe shohim që draftet që vijnë praktikisht janë krejt ndryshme nga draftet që konsultohen dhe që thuhen aty. Kështu që është më shumë një proces dual, një proces paralel që ne po shkojmë të gjithë shoqëria civile, komunitetet ndërkombëtar dhe individët që duan të ndryshojnë diçka në Shqipëri, shkojnë në një drejtim tjetër më parimor dhe nga ana tjetër kemi prava skenat ku veprojnë aktorët politik. Megjithatë, derisa jeni të ftuar dhe do të uleni në ato karrige, unë besoj se nuk do të dorëzoheni, do të ngrini zërin për propozimet tuaja. Nuk është çështja është a duam bëjmë reforma apo jo. Sepse kemi dy linja paralele. Kemi opozitën e cila ka premtuar që do bënte tani propozimet e saj dhe nuk e ka bërë ende dhe është shumë e vonuar në këtë proces. Dhe kemi atë që quhet parlamentin aktual ku bën pjesë komisioni i cili vepron me ekspert, por thuhet që nuk janë projektet e tona, janë mendimet e ekspertëve. Ne nuk shkojmë aty për mendimet e ekspertëve, ne shkojmë aty për propozimet e komisionit parlamentar dhe japim propozime para komisionit parlamentar. Kështu që do duhet që ky proces të ishte shumë më serioz. Do t'ju thuhet shqiptarëve, do kemi reformë apo s'do kemi reformë, sepse përshtypja përgjithshme është që do kemi një lloj ndryshimi aq të vogël, aq kozmetik sa nuk do sjellë asgjë në reformën e madhe zgjedhore që presin qytetarët shqiptar. Ky ndryshim i vogël dhe kozmetik të cilin supozoni se do të jetë ju produkti final, a besoni se do të vijë si rezultat i një konsensusi ose draftit përbashkët mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike para tragjedisë u fol për diçka të tillë sot ku jemi? Mendoj që për pjesën minimale, domthonë ndryshimet kozmetike janë dy palë dakord. Çështja është nuk asnjëra palë nuk jep përgjigje thellë çështjeve themelore që shqetësojnë qytetarët, që është lidhet me çështjen e sistemit zgjedhor dhe përfaqësimit politik, çështjen e transparencës zgjedhore, financimit elektoral dhe financimit të partive politike, çështjes përfaqësimit institucional, do thotë aktorët politik, partitë politika janë demokratika, funksionojnë si vërtet si përfaqësues apo si klientela apo si struktura biznese të mbyllura. Për këto tre pika kryesore nuk ka përgjigje nga asnjëra nga palët dhe kam përshtypjen për këto treja ka një konsensus të heshtur që të mos ketë ndryshime. Ato gjërat minimale për të bërë qefin ose vezë dhe për të thënë ja ne bëjmë një ndryshim dhe Shqipëria bëri progres, gjithmonë palët kanë qenë dakord. Por a prisin një konsensus edhe në sipërfaqe që do të jetë edhe publike, mbase do të jetë edhe produkti zyrtar? Ajo çfarë unë pres dhe çfarë duhet të ndodhë në Shqipëri është që menjëherë pas asaj situata emergjente që po ka në Shqipëria, ata që marrin vendimin e emër shqiptarëve që janë liderit kryesor të partive politike duhet të takohen. Duhet të ta shohin Shqipërinë me një sy krejt tjetër. Nëse 11 shtatori ka ndryshuar në SBA gjithçka, kjo datë 26 nëntori ka ndryshuar gjithçka në Shqipëri. Dhe duhet ta kuptojnë që ka ndryshuar Shqipëria dhe duhet i përshtaten realitetit të ri. Shqipëria ka nevojë një pakt të ri kombëtar për mirë qeverisjen e Shqipërisë. Ajo çfarë ndodhi me kryetarin e Bashkisë Durrësit është një tregues tipik i pafuqisë së një partie për të drejtuar gjithë Shqipërinë dhe i pafuqisë së një grupi njerëzish për ta marrë në kontroll të gjithë strukturën pavarësisht mandatit, legjitimitet dhe problematikave. Nuk është çështje të arrijë një kompromis midis Edi Ramës dhe Lulzim Bashës. Ne duam të arrijmë një kompromis midis aktorëve politik për Shqipërinë 10 viteve të ardhshme, ku mund të sakrifikohet dhe karriera e tyre personale. Dhe kjo do ishte dobia e Shqipërisë dhe kjo do ishte leadershipi që ka nevojë Shqipëria. Gjithë historia tjetër me tregues forcë, un kam kaq vota dhe kaq njerëz dhe janë legjitim të histori tranzicioni me cilat jemi mësuar dhe kanë qenë dështuar. Kjo që do të duaj dhe po propozoni ju është situata ideale. Pak minuta më parë më thatë se për shkak të tragjedisë nuk mund bashkohen palët në një tryezë sepse ky nuk është momenti për treguar produktivitet sepse do duhet të ishin strukturat, ato që vepronin dhe jepnin rezultat. Po nëse kjo do të shërbente si një stimul edhe për zhvillimet e ardhshme, përfshirë këtu edhe reformën zgjedhore. Janë dy gjëra krejt ndryshme. Unë nuk dua që për çështjen e situatës, po dhe unë personalisht kur mendoj në vizionin tim, mendoj që nuk kanë pse takon liderit politik për diskutuar çadra, strahimin, problematikat e qytetarëve. Pra, nuk do duhet t'i afronte tragjedia. Duhet ishin ekspertët për këtë gjë dhe duhet ishin institucionet që paguhen me taksat tona për këtë gjë. Njeriu kryesor që duhet fliste në gjithë këtë situatë duhet ishte drejtuesit e emergjencës civile dhe institucionet të cilat paguhen dhe ngarkohen me kushtetut dhe me ligj për përgjegjësitë për këtë. Jo politikanët, jo partijakët, jo selitë e partive politike, jo fondacionet private. Ndërkohë që ajo çfarë unë shoh jashtë saj është një lloj reagimi publik. Liderit e pan dhe keni parasysh kur themi liderit janë individë të cilët për shkak punësore tyre janë njerëz që kanë dhënë më shumë leje ndërtimin në Shqipëri, në Tiranë, Durrës e në qytete të tjera ku kanë qenë kryetarar bashkie gjatë viteve. Dhe këta individ duhet të kenë një sens masë dhe përgjegjësi dhe duhet dalin para shqiptarëve thonë nuk vazhdohet me këtë formë dhe duhet që ne t'i përshtatim realitetit të ri. Realiteti i ri kërkon një vizion të ri, energji të reja, një marrëveshje të re sociale, një kontratë të re midis qytetarëve shtetin, për të kuptuar që shteti që ne po festojmë sot 107, 108, duke hyrë vitin arshëm 108 vjetori, nuk është shteti që ne pam të ditë, nuk është shteti që kanë lënë ata të paret, por është shteti, pare flas për 2013-ën,
po është një shtet shumë më serioz, më funksional, paktën për mësuar nga ajo çfarë na solli Kosova në Shqipëri dhe për të kuptuar se sa qytetarët e deshën ushtrinë e Kosovës dhe ndërhyrjen e Kosovës për simbolikën e tyre, për seriozitetin dhe për organizimin e tyre, jo se bën ndonjë gjë të jashtëzakonshme, sepse fati tragjikishte. Dhe këtë kanë nevojë njerëzit, të kthejnë besimin te shteti, dhe shteti nuk kthehet besimi përmes konferencash shtype dhe nuk kthehet përmes as cicërimave në Facebook që thot kryeministri dhe as rrjeteve sociale. Shteti kthehet me shtetar, me njerëz serioz që e kuptojnë shtetin si diçka jashtë pronës private dhe që janë gatshëm sakrifikojnë dhe karrierën e tyre personale. Do të mbetemi në sekondat e fundit te kjo situatë e jashtëzakonshme. Në nisje të kësaj bisede më thatë se solidariteti i dhënë nga shoqëria civile veçmas ishte një model, shembull për të marrë. Gjithashtu edhe media u mundua dhe bëri ç'bëri për të përmbushur misionin e vet edhe në këto orë të vështira, por u intimidua, u kërcënua dhe pati një presion të vazhdueshëm, sidomos nga kryeministri. Edhe ISP-ja ka pasur një reagim për këtë. Ka pasur tentativë çuditshme për ta kthyer stacionin e privat të kryeministit stacion zyrtar Shqipëri si burim informacioni. Dhe ky është paradoks, është i pari i shoqërive të korruptuara dhe është një nga dobësitë kryesore që pati mazhoranca në gjithë të menaxhimin e situatës. Dhe është e habitshme që një numër incidentësh të cilët ishin lehtësisht të shmangshëm u kthyn në headline kudo. Në rastet e tilla do duhet që liri qytetare të ishin kryesore dhe ajo që quhet situata e jashtëzakonshme për fatkeqësi natyrore nuk kufizon lirit qytetare. Kështu që nëse ka pasur një prishmëri, nëse në një kushte normale do ishte që kryeministri dhe kushdo tjetër të lavdronte median për rolin që pati. Media shkoi tek qytetarët shumë përpara se të shkonin në struktura shtetërore. Mediat ndihmuan, asistuan, sensibilizuan, gati sakrifikuan dhe kur politikanët hynë në shtëpi dhe filluan të japin koktejl dhe të bëjnë konferenca shtype nëpër studio televizive, gazetarët prapë vazhdonin të ishin në terren dhe kanë sjellë problematika të cilat kanë qenë jeshtë vëmendjes së qeverisë. Nëse nuk shkon kamerat e një familje që është nevojë e braktisur, askush nuk kujtohet për të. Kështu që ky ishte një mision që media përmbushi dhe është treguar se kur Shqipëria ka vërtet situata shumë vështira, media i kalon veten, i kalon luksin e Tiranës dhe shkon te qytetarët, dhe kur flas për media, flas për individët e terrenit, gazetarët dhe ata të cilët morën kurajin për dalë nga studiot. E gjithë pjesa tjetër, pjesa e komunikimit me atë që quhet një lloj elite minimale, business media që funksionon në linjët e kryeministrit dhe linjët e çdo kryeministri në Shqipëri, lidhet edhe me raportet e tyre personale dhe ndoshta janë bashkëfajtor edhe për situatën ku ndodhet Shqipëria. Unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Falenderoj juve. Ndërsa qeveria është ende në përllogaritje të përditshme të bilancit të tragjedisë që shkaktoi tërmeti 26 nëntorit, A2CNN ka mësuar bilancin e dëmeve dhe kostot përkatëse të tërmetit të 21 shtatorit në Durrës. Janë mbi 2000 objekte të cilat kanë mbetur të dëmtuara 2 muaj më parë. Lista aprovuar në Këshillin Bashkiak ka emrat e përfituesve që kanë pësuar dëmtime dhe që do duhet të merrnin një kompensim prej 7.4 milion lekësh të reja. Tërmeti i 26 nëntorit nuk ishte i paralajmëruar për Durrësin, por dëmet shkatërimtare po. Godinat e qytetit e morën goditjen e parë në shtator. Pas lëkundjes me magnitudë 5.8, autoritetet regjistruan informacion zyrtar për dëmet e banesave dhe bizneseve të dëmtuar. Nuk ishin 10 apo qindra, por 2039 godina të dëmtuara. Kjo shifër vuri në lëvizje strukturat vendore. Këshilli Bashkiak i Durrësit në mbledhjen e 6 nëntorit ka miratuar një fond prej 5 milion euro në total për dëmshpërblimin e të dëmtuarve. A2CNN ka siguruar listën e detajuar të përfituesve. Në të specifikohen njësitë administrative, lagja apo fshati, emrat e të dëmtuarve që do dëmshpërblehen, lloji ndërtesës, zona kadastrale, viti i ndërtimit, ndërtuesi, kategoria e dëmit, ndërhyrja që duhet bërë si edhe vlera e kompensimit. Referuar të dhënave zyrtare, dëmtimet e vërejtura nga grupet e inspektimit pas tërmetit të shtatorit janë plasaritje dhe dëmtime në struktur deri në objekte të dëmtuara tërësisht. Fondi 5 milion euro i barazvlefshëm me 7.4 milion lek të rinj u miratua por nuk u përdor. Asnjë ndërtesë nuk mundi të riparohej falti. Pjesa më e madhe e të prekurve që do të kompensoheshin janë individ të cilëve ju janë dëmtuar banesat, qofshin këto apartamente apo edhe shtëpi private, një apo disa katëshe. Dokumenti i detajuar në dispozicion të Drejtorisë së Përgjithshme të Emergjencave është një dëshmi se goditja 21 shtatorit ishte një paralajmërim i fortë për atë që do të ndodhte më pas. Por lëvizja ngadalë e autoriteteve hedh dyshime të forta nëse ky paralajmërim u dëgjua si duhej dhe nëse masat që u morën ishin të duhurat. Në të gjitha rastet, bilanci është i rëndë dhe vetëm hetimet e prokurorisë do të zbardhin nëse humbja jetëve mund të ishte evituar.
A2 ishte në një prej pallateve me dëmtime në strukturë që nga 21 shtatori, por që si mira banesa të tjera u lanë në harres nga autoritetet lokale dhe qendrore. Pallati është braktisur nga vetë banorët, por ka prej tyre që hynë e dalin, teksa marrin disa nga orendit shtëpiake. Ky pallat në lagjen numër 7 të Durrësit është një nga 2039 godinat e dëmtuara që në tërmetin e 21 shtatorit. Sipas listës së hartuar nga Bashkia e Durrësit dhe e miratuar nga Këshilli Bashkiak, ky pallat kishte pësuar dëmtime në strukturë që në 21 shtator. Por që nga EUKO e deri tani 9 ditë pas tërmetit shkatrimtar të 26 nëntorit, askush nuk ka ardhur nga autoritetet lokale të vlerësojë këtë pallat dhe të orientojë banorët se çfarë do të bëhet me të. Pallati është braktisur vetë nga banorët dhe ato pak që hynë e dalin, përpiqen të shpëtojnë çdo mundin nga orendit shtëpiake. Jeni dëmtuar që nga tërmeti 21 shtatorit. Çfarë ka bërë bashkia për t'ju siguruar qoftë edhe një stre apo për t'ju larguar? Nga bashkia nuk kemi as edhe një të ardhur me ardhme na e pa, çfarë keni pësu? Nuk janë interesu me ardhme na e pa. Dëmet që janë bërë, jo mo, çfarë të zbot fjalë. As me njëse i kam meremetu vetë një krye familjare, ku i thone vetme, me 60.000 lekë me pension, invaliditeti, kur vjen fundi, erdi koha tash kjo fatalja shife si është, sa që 60 vjetë që jam, më mirë mendoj të vdes se sa të jetoj, sepse shifes jam. Në kanë thanë, mos boni gabim të një mrenë se është i pabanushëm. Ama këto ekspertat kryesorë që kanë dalë në për teren, deri këtu akoma s'kan ardhur. Ju keni zgjedhur që të largoheni vetë? Tashti kam zgjedhur largohem vetë sepse është djersa mundi 40 vjetëve, vjen keq çat mundem të shpëtoj, se di se si çamasash do merr. Fëmijët tuaj janë larguar pa komplet, as edhe një nuk ekziston qatna që ka tërmet në këtë pallat. Si kjo godinë janë me mira në territorin e Bashkisë së Durrësit, që janë dëmtuar pas lëkundjeve të 21 shtatorit, por që askush nuk është kujdesur për banorët dhe aq më pak për t'i riparuar, edhe pse Bashkia e Durrësit i ka dorëzuar Ministrisë së Mbrojtjes listën e plot të banesave të dëmtuara, së bashku me specifikimet për dëmet dhe vlerat e riparimit. Ndonë se jemi në ditën e 9 pas tërmetit të rënd që goditi qarkun e Durrësit, sërish ka familje të cilat kërkojnë të strehohen. Disa nga ato familje janë ato të kompleksit 11 katësh në Durrës, i cili ndonë se u vlerësua me struktur të qëndrueshme, u shpalli pa banueshëm. Banorët kanë treguar se po vazhdojnë të flenë në makina. Kompleksi 11 katësh në qytetin e Durrësit, i cili nga vlerësimi paraprak rezultoi me strukturë të qëndrueshme, por i pabanueshëm për shkak të dëmtimeve në mure dhe shkallët e brendshme, kalon pa shtëpi 285 familje. Banorët ankohen se askush nuk u ka siguruar strehim dhe se po detyrohen të flenë në makina. Akoma nuk na është siguruar. Kam shkuar në bashki, kam 3 ditë që shkoj në bashki. Akoma nuk na është siguruar. Çfarë pretekste? Që nuk ka vende. Nuk ka vende të lira, thanë për momentin. Ndërkohë ku jeni akomoduar bashkë? Në makinë jemi të dy. Ndërkohë ka banorë që janë skeptik edhe sa i takon konstatimeve paraprake të ekspertëve shqiptarë dhe të huaj mbi qëndrueshmërinë e objektit. Këtu ka çdo ekspert, vinë e ikin, fjalë të bukura boshe, pa ta janë tërë të korruptuar. Nuk keni besim të aktë ekspertimit? Ka asnjëri. Se janë të korruptuar tërë të u bën 126 çfarën, e deri më sot asnjë nuk ka dhënë llaf sakt. Vetëm vinë e mashtrojnë gënjë fjalë bukura. Ky kompleks u inspektua nga ekspertë zviceran dhe ato shqiptar, të cilët e vlerësuan objektin të qëndrueshëm, por të pabanueshëm. Vetëm një çadër për të strehuar mbesën e vogël. Kjo është kërkesa e Gëzim Farukut nga Manza, të cilit tërmeti 26 nëntorit ja ktheu shtëpinë të pabanueshme. Gjensila e vogël, 2 vjeç prej 8 ditësh fle në karrocë në qiell të hapur, ndërsa prindrit i qëndrojnë aty pranë. Gjensila vetëm 2 vjeç ka më shumë se sa 8 net që fle në karrocë. Në datën 26, shtëpia e tyre u trondit nga lëkundit e tërmetit dhe është tërësisht e pabanueshme. Të gjitha anëtarët e familjes tashmë duhet të jetojnë ose në karrocë ose në makinë. Çfarë kërkojnë është vetëm një çadër. Unë jam me kryefamiljarin. Si quheni? Gëzim Faruku. Gëzim,
çfarë kërkon ti? Unë kërkoj nga organet kompetente një çadër për momentin, mbas ta vlerësohet shtëpia, me fjalë vendimtar shtëpia. Kanë ardhur t'ju bënë një vlerësim fillestar të shtëpisë? Jo. Nuk ka ardhur asnjë përfaqësues që nga data 26 deri sot. Kanë ardhur krye plako fshatit, e kupta, kanë dhënë atë emrin, e kupta. Ka vërtet edhe inxhinier që nuk e di që ishte, e kupta, dhe kanë hik. Deri për momentin nuk kanë bërë asnjë lloj pune praf. Me thonë zot me filloi diçka ja. Çuni me nusën janë të dy me ivalitet. Të dy me të metë mendore, morin lekun për atë punë, kur vje punë, se unë për natë e bon këtë punë, i ka thonë zoti fëmin, të shih fëmijë, këtë do shërbimin. Shërbimi kryesor të paktën, me i vunë qatën, me sërhu të mënë. Domet që pësuan shtëpit në 26 nëntor nga tërmeti tragjik ishin paralemruar që në lëkundjen e fortë të tokës në 21 shtator dhe pasojat i vuajnë banorët. Në Gjirin e Lalësit, por edhe në zonat të tjera si ajo e Hamallajt, ku unë kam qenë rreth 30 minuta më parë dhe ku jam takuar me familjen e Muharrem Hoxhës, i cili kishte posuar dëme të konsiderueshme në shtëpinë e tij që në tërmetin që ra në datën 21 shtator. Ai kritikon dhe ngre pikpyetje ndaj inxhinierëve të cilët e shpallën të banueshme shtëpinë e tij, por ai nuk e mori në konsiderant këshillën dhe thotë se ka bërë mirë për shkak se nëse do të kishte qëndruar në atë shtëpi nga shtatori deri në nëntor, sipas tij sot nuk do të mund të jetonte, pasi tërmeti i datës 26 nëntor e ka zhbër të tërë shtëpinë e tij. Thirrja e tij imediate në mikrofonin e A2 CNN ishte që t'i vijej në dispozicion një çadër që të jetonte aty së bashku me bashkëshorten e tij. Ne me ishte një na quajtën të banueshme. Ne nuk kemi banuar. Se e shifshim gjendjen, bëm rekonstruksionin përse edhe gjatë kësaj kohe nuk kemi flejt për shtëpi. Radhën e dytë, pastaj me 26 të bë që bë. Inxhinieri parë, po t'ja di emrit, po ta them seriozisht, edhe të dytit unë do t'i kisha hedhë për gjyq ata. Sepse ajo shtëpia ime u ça komplet. Çatia ma ke se kësaj radhe. Ku e gjeta ai ma qitri parush për këtë shtëpi? Pa pikë ne përgjegjësisë, por nuk i thoni inxhinierë këtyne. Dëmi më i konsiderueshëm për fat të keq është tek shtëpitë private. Dhe erdhën e panë si gjithë këtë tjerë, do vinë të rregullojnë dhe asgjë. Nga tërmeti i datës 26, çfarë dëmtime pasur? Tani siç pati herën e parë, herën e dytë e dëmtoi edhe më shumë edhe siç e shihni edhe vetë, shtëpia është dëmtuar komplet, shiu si që bi jashtë bje dhe mrena, e kam lume plasmas shumë dhe shef trunë e kam vogël dhe flet të mrena në makinë. Familje Mustafa Sabli, Lagje Kodër, njësi administrativ dhe Suks. Kjo është një shtëpi e cila është prekur dhe më herët, apo jo? Edhe më herët, edhe nga tërmeti i parë që ra në shtator, por edhe nga ky. Nga tërmeti i parë, u shpall edhe atëherë një zonë që nuk, një shtëpi që nuk mund të banojë? Po. Por kryefamiliari mund të më tregoj, ju gjithsesi vazhduat të jetonit këtu? Po. Përse u kthyet kur ju? Shkemi ku jetojmë më, shkemi ku s'putemi. Sa familjar jeni këtu? 4. Unë gruaja dy goca. Mbas 21 shtatorit, për sa ditë ikët nga këtu apo nuk lëvizet fare? Kemi lëviz fare. Këtu kemi një. Kom boj një dhom nga havi, me fut kapinën. Edhe me jetë me njëjtë. Kur ra tërmeti 26 nëntorit, ishit po këtu, si vepruat? Ishit të 4 në shtëpi? Të 4. Unë gruaja dy gocat. Si vepruat? Me shpëtu një tjetër më. I kap njën nga dora, tjetër nga krahu. Sa banesa keni vlerësuar vetëm gjatë ditës së sotme? Gjatë ditës së sotme ne kemi inspektuar 23 shtëpi. Prej tyre ne kemi konsideruar që 12 janë të babanuara, ndërsa 11 mund të banohen. Prej atyre të babanuara ka prej tyre të cilat mund të sanohen, përforcohen dhe mund të qëndrojnë, mund të bëhen të banueshme, por ka prej tyre që duhet të rënohen totalisht dhe të rindërtohen. Nga vlerësimi që keni bërë në këtë banesë që ne jemi aktualisht, çfarë vlerësimi keni ju? Është shumë e vjetër, është shumë e dëmtuar, dhe materialet prej të cilat është ndërtuar faktikisht janë edhe me kalimin e kohës janë dëmtuar qoftë nga ujri, qoftë nga kushtet atmosferike. Tani nga tërmetit ka dëmtime shumë të mëdha, qoftë në mure mbajtëse, qoftë në tavan, në kolm, kështu thjesht kjo është duhet të demolohet.
9 ditë nga tërmeti 26 nëntorit, banorët e Gjuricajt në Ishëm ankohen se asnjë inspektor nuk ka shkuar për të parë dëmtimet e tërmetit. A2CNN sjell historitë e disa familjeve nga ky fshat ku pavarësisht apelit urgjent për ndihmë që banorët kërkojnë, ka dhe nga ata që nuk duan ta braktisin këtë vend. Ishmi ka shpëtuar vëmendjes së shtetit pas tërmetit, në rreth 50 shtëpi të dëmtuara, askush nga inspektorët nuk ka shkelur. Ju jeni të parë që po vini, asnjë s'ka. Po keni kërkuar në njësinë administrative ndihmë apo ndihmë kam kërku, po edhe emrin e kam dhënë gjaqe me verifiku shtëpitë, po s'ka ardhur. Familja kam çon në Kosovë si janë trem shumë. Kam gjetur shtëpi në Kosovë. Në fshatin Gjuricaj situata duket dhe më dramatike në familjen Tema. Tërmeti rrëzoi pjesën ndërmuese të banesës mbi krye, ndërsa e moshuara Xhumaile ka pësuar edhe dëmtime. Ajo tregon orët e tmerrit të tërmetit, ndërsa me lot në sy bën thirrje që dikush të kthejë syt nga ta. Kom qenë vdek me mjet nosën e djalit, se na raka nokën heve. Ku dyna kur shedra u najta s'di. Unë qaj, se s'në shef çonët, se i kom rrit me hallat të ndoje çonët. Veri çonët ftafkrit. Po na i bëj thirrje Edi Ramës, shtetit, në qofë se ka shtet, dveri herë me këtë shpi këtu. Se jena 10 kalama i kam shpënda në për dyrët e dijans, i kam thonë aman mi merni. Vetë kam letu sa me rujt mallin. Nonën e kam smun që më ka zonë të avonin në të me gjithë nusin e vlajt, e kam smun të nuk më gjë me shku kuni, po na i bëj thirrje. Në qofë se ka shtet, dveri ti drejtoj herë këtu, ato, ti shofin gjendjen e reale këtu. Edhe në banesën tjetër të familjes Tema, i ftofti duket i papërballueshëm në qiell të hapur. Kjo është shtëpia që kam jetuar 17 vjet. Natën 26 nëntorit, për mua çdo gjë u shkatroi. Djali fitë këtu më guzhind. Është marr gjaku e çdo gjë komplet. Unë me gocën atje, edhe burri këtu, edhe çdo gjë u shkatroi për një moment. Vrejtën bën ca fotografi me telefon, shkrojtën emrin dhe asnjë më tepër. Prej sa ditësh ju flini jashtë në qiell të hapur? Derisa ka rënë tërmeti. Pavarësisht se qëndron me syt nga dera për të mirëpritur inspektorët, e moshuara Tema nuk ka ndërmend të braktisë vendin. Një dorsak, nane, merr çantën e hik. Unë s'un hik, s'un e loj vendin tem. Se këtu kom dënë koçët, këtu kom ndërtohu Shqipnin, këtu kom qëndru. E gjallë kush nuk më qamë kërbet. S'duri kërbetun, du venin tem, du pse jina mirë fatë. Komisioni Europian do të alokojë menjëherë 15 milion euro në ndihmë të Shqipërisë pas shkatrimit që solli tërmeti i 26 nëntorit. Njoftimi është bërë nga presidentja Ursula von der Leyen, e cila tha se situata do të monitorohet në terren nga komisioneri për menaxhimin e krizave, Janez Lenarčić, i cili do të vizitojë Shqipërinë. Kreu demokrat Lulzim Basha ka vizituar një qendër private në zonën e Unazës së Re në kryeqytet ku janë strehuar disa familje të mbetura të pastreha nga tërmeti i 26 nëntorit. Elona Gjylmi e pyeti atë dhe për zgjedhjen e prokurorit të përgjithshëm, i cili votohet sot në seancë plenare. Basha foli edhe për lejet e ndërtimit si ish kryetari i bashkisë. Lulzim Basha vizitoi qendrën e improvisuar humanitare në zonën e Astirit në Unazën e Re. Kanë kontribuar në fillim gjithë banorët e Unazës që dhanë ato mundësitë e veta që kishin, pastaj kush kanë ardhur me donacione kështu në numër llogari nuk kemi. Rreth 120 persona të mbetur të pastres si pasojë tërmetit të 26 nëntorit janë akomoduar në godinën dikur call center, por të përshtatur vullnetarisht për nevojat e tyre. Për çdo që mundet ndihmoj, këtu ka nevojë për ushqime, këtu ka nevojë për pajisje, ka nevojë për tavolina, për karrike, ka shumë fëmijë. I pyetur nga A2CNN, kreu i PD-s theksoi se për ato që ndodhin në Tiranë dhe Durrës duhet një hetim i thellë. Po, duhet bërë hetimi plot, ekspertizë plot, teknike, ligjore dhe një hetim plot, ligjor dhe penal për çdo ndërtesë të shkatruar. Aty ku ndalon përgjegjësia, aty ndalon edhe ndëshkimi. Nuk mendoj se këtu është çështje e kokave të turkut, siç po përpiqen ta kalojnë disa. Pas takimeve me qytetarët e prekur nga tërmeti, duket se agenda politike për PD-n ka dalë në plan të dytë, ashtu siç është dhe zgjedhja e prokurorit përgjithshëm të njëjtën. Marr fare me atë punë,
dhe s'm ka shku mendja tek ajo punë. Jam kryetari i opozitës që po e them këtë. Imagjinoni se çfarë mendojnë qytetarët e tjerë. Mendoj që është tregon shumë për prioritetet e vërteta të disa njerëzve. Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes Territorit në bashkëpunim me batalionin e Gjenjos në forcat armatosura shembën 2 objekte me anë të shpërthimit të kontrolluar në Shkozet të Durrësit. E të dyja objektet, 5 dhe 3 kafshe, ishin klasifikuar si të pabanueshme pas dëmeve që kishin pësuar në strukturë nga tërmeti i 26 nëntorit. Samiti i NATO-s në Londër mbylli punimet ndërsa përçarjet vijojnë ende. Presidenti amerikan Donald Trump mbajti një darkë pune vetëm me shtetet që përmbushnin detyrimet financiare, duke përjashtuar pjesën tjetër përfshirë dhe Shqipërinë. Filloi dhe u përmbyll me përçarje. Samiti për 70 vjetorin e NATO-s që u mbajt në Londër tregoi qartazi ndasit mes vendeve anëtare. Protagonisti i ditës së dytë ishte sërish presidenti amerikan Donald Trump. Kreu i Shtëpisë së Bardhë mbajti një darkë pune vetëm me shtetet që përmbushin detyrimin e tyre të kontributit financiar prej 2% në NATO, duke anashkaluar dhe nënvlerësuar pjesën tjetër, përfshirë Shqipërinë. Trump dhe Justin Trudeau u bën protagonist të një grindjeje në distancë. Kryeministri kanadez bashkë me lideret e Francës, Britanisë dhe Holandës u tallën me presidentin amerikan. Për këtë episod, Trump e konsideroi Trudeau një person me 2 fytyra. Pavarësisht përplasjeve deri diku personale, liderët diskutuan dhe për një sër çështjesh, ndër më kryesore të marrëdhënia me Rusinë. Jemi të përkushtuar të fuqizojmë mbrojtjen, ndërsa qëndrojmë të hapur për dialog domethënës me Rusinë. Rusia është një kërcënim sot në disa tema. Ky është një realitet. E kemi përjetuar në aktivitetet kibernetike dhe në disa çështje që janë të përkufizuara qartësisht. Gjithashtu është një kërcënim për fqinjën e saj. Gjatë këtij samiti, Macron mbrojti sërish deklaratën e tij se truri i NATO-s ka vdekur, edhe pse kjo u konsiderua nga Trump si mungesë respekti dhe koment i ulët. Turqia ishte një tjetër pikë që shkaktoi debat, pasi presidenti Tayyip Erdogan kërkoi shpalljen e militantëve kurd si grupim terrorist, jo vetëm që kërkesa nuk është marrë parasysh, por Ankaraja u përball me kritika të ashpra të vendeve anëtare për shkak të sistemit të mbrojtjes raketore të blerë nga Rusia, që konsiderohet kërcënim për aleancën ushtarake. Indeksi i rrezikut klimatik i German Watch e rendit Shqipërinë në vendin e 137 sa i përket vdekjeve nga moti ekstrem në 2 dekadat e fundit. Megjithatë, vendi ynë po bëhet gjithnjë më i cënueshëm ndaj fatkeqësive natyrore. Klima është treguar e mirë me Shqipërinë gjatë 2 dekadave të fundit. Studimi i përvitshëm i German Watch për indeksin e rrezikut llogarit se në çfarë përmasash janë goditur shtetet e botës nga eventet e ekstreme klimatike, duke i klasifikuar në bazë të cënueshmërisë nga stuhit, përmbytjet, zjarret dhe valet e të nxehtit. Indeksi e rëndit Shqipërinë në vendin e 137 nga 181 shtete të përfshira gjithsej në raport, sa i përket viktimave nga viti 1999 deri në 2018. Ekonomia është një ndër fushat që goditet më shumë nga këto evente ekstreme të klimës. German Watch na pozicionon në vendin e 87 për humbjet për frym në prodhimin e brendshëm bruto. Shqipëria ka një trend përkeqësimi pasi janë shtuar vdekjet nga fatkeqësitë natyrore. Për vitin 2018, indeksi na rëndit në vendin e 102 me një humbje prej 35 pozicionesh. Për 2018, Japonia kryeson listën si vendi më i goditur nga ekstremet meteorologjike dhe ndiqet nga Filipinet, Gjermania dhe Madagaskari. Autorët e raportit theksojnë se Kombet e Bashkuara nuk kanë një instrument për të rimbursuar dëmet që lidhen me klimën, ndërsa shtetet e pasura refuzojnë garantimin e mbështetjes financiare. 168 milion njerëz në të gjithë botën do të kenë nevojë për ndihmë në 2020 si pasojë e konflikteve,
ndryshimeve klimatike apo ekonomisë së dobët. Alarmi ngrihet nga OKB që thotë se do të ketë nevojë për 29 miliard dollar për të siguruar ndihmat. Se do të kemi rreshje në orët e ardhshme, na e ka thënë në parashikimin e saj Tanja Porja, por sa do të vazhdojnë dhe kur e a do të jenë problematike për vendin, na e thotë në parashikimin e këtij mëngjesi. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikuesat dy CNN. Në fakt dita e sotme do të vijojë me kthjellime dhe vranësira të shpeshta. Vranësira do të shpeshtojnë akoma më tepër gjatë pjesës së dytë të ditës dhe kryesisht në jug dhe në zonat perëndimore ku nuk do të mungojnë dhe rreshjet. Rrezikohet nga rrebeshja fatshkurtra shiu skaj jug perëndimori territori shqiptar, megjithatë sonte në mbrëmje dhe gjatë natës, rreshjet prekin dhe pjesën tjetër të territorit, theksoj që rreshjet do të jenë të pakta. Për sa i përket pjesës tjetër të javës, duke përfshirë ditën e diel, më problematike rreshjet paraqiten gjatë mbrëmjes së të premtes dhe orët e para të ditës së shtunë, ndërkohë dita e diel do të ketë fare pak rreshje, po ashtu edhe dita e hënë rikthehen sërish të rreshjet javën tjetër. Theksoj që rreshjet nuk do të jenë problematike gjatë kësaj periudhe të paktën për 15 ditën e parë të muajit dhjetor. Sigurisht që presim të rishfaqet dëbora në territor edhe në të paktën 2 ditë të tjera deri në gjysmën e parë të këtij muaji. Megjithatë theksoj që mbrëmja së premtes dhe orët e para të ditës së shtunë deri nga ora 4-5 e mëngjesit, rreshjet bëjnë problematike kryesisht në skajt veri dhe jug dhe shumë pak në pjesën tjetër të territorit. Temperaturat mëngjesin e sotme kanë qëndruar pak a shumë konstante, nuk është se janë rritur ndjeshëm, një rritje të lehtë ka patur vetëm në zonat perëndimore dhe në jug, kanë mbetur të ulëta temperaturat në zonat veriore dhe verlindore. Presim që gjatë ditës së nesërme dhe në vijim të kemi një rritje të lehtë dhe graduale të vlerave termike si në mëngjes dhe në mesditë, duke bërë që në rang territori temperaturat jenë lehtësisht mbi vlerat tipike të muajit dhjetor. Ky është parashikimi i motit, jo vetëm për sot, por edhe një trend për 3-4 ditët në vijim, Alba. Tanja Porja, ne të falenderojmë që na mban të informuar gjithmonë. Ndërkohë, kështu kemi mbërritur në fund të ditarit të orës 9, unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë ndajemi këtu për të ritakuar në orën 13. Deri atëherë ju qëndroni me ekranin e A2 CNN. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.